Përshëndetje nga sofra shqiptare, sot motra dashura me ju do ndaj recetën e petullave të vëndrit. Ta petla e kanë marë emrin kështu, pasi që në Gjakov përgaditen për vëndrin ku të shkoje herën e partë të shtëpia e vajzës. Përgaditja është vetëm se për 5 minuta, nuk i nevojitet kohë për dyfyshimin e masës së brumit. Besoj se kam ju për ty receta, kur ta shefni video në vazhdim. Filloj me përgaditjen e petullave. Në një enë më të madhe i hedhin 1 liter me qumsht. Qumshti duhet tjeti ftofti, asese nuk guxon që qumshti tjeti dhe. Ja shtojnë 6 vejs. Këto petla ngjasojnë qumë me petlat e tetovës dhe të gostivarit, mirë po këto dalojnë se përgaditen me vezë të plota, kurse petlat e tetovës përgaditen vetëm se me të barëve të vezës, ja shtojmë një lukë gjelle me krep, dhe i shtojmë milë. Milë gjëse nga nevojit e dikon 4-5 gota, pra duhet që të nga delë një mas pak më e trash se brumi palaçinkave. Përzin tash mirë e mirë masën, që mili mos ngele topta, milin e shtojmë gradualisht dhe në këtë mënyrë e kontrollojmë trashësinë e brumit të petullave. Do pak më i trash se brumi i palaçinkave duhet të del i lloj i brumit të petullave, nevojitet që të shtohet ende. Shtojmë dhe këtë pjesën, dhe më pas dhe shohim sa do të na duhet tjetër mirë. Përzi shtu mirë e mirë. Mund të përzini dhe me mikser, ose kështu me një tel kuzhine, nuk do ketë problem. Vetëm se mos të ngele tofta, si të shifët nevojitet e ende mirë. Pra unë kanë deri tash i kam hedhur 4 gota nga 200 ml shet. Ta është dështoj edhe të mse dhe një gohë. Shtojmë pra dhe një gohë milë dhe besoj se shmi aftushën. Ta është vetëm se masën do e përzi mirë e mirë, dikon për 3-4 minuta. Këto petla në Gjakov përgaditen për vëndrin kur të shkojen herën e parë tek shtëpia e vajzës. Përzim. Përgaditja shumë e shpejt e këtyre petullave, nuk nevojitet që brumi dyfishohet, nuk nevojitet maja bukas, plukur për pjekje, vetëm se për 5 minuta përgaditja këtyre petullave është përzim ende. Masa është përzier mirë, brumi nuk ka ngelur tofta, tash e marim brumin dhe e kalojim në një qajnik të qajit, ku përgadisim qaj, më letë do e kemi që të bëjmë përgimin kështu me qajnik, e kalojim brumin të tërin në qajnikun. Pasi brumin e petullave kemi kaluar në çajnik, atëherë marim një tigan dhe hedhim dikon rreth 600 ml me vaj. Këto petulla duhen që të fërgohen në vaj të mjaftueshëm, sepse marin vaj gjatë fërgimit, dhe më thënë ju nevojitet vaj, dhe i zimzjarën dhe temperaturë mesatare nxehim vajin dhe më pas i kalojmë brumin e petullave për fërgim. Pasi vaj është nxehu mirë, atëherë hedhim brumin kështu me çajnik dhe petullave japim një formë si të zgjatur. Mund që t'i hedhni dhe me garushte, mirë po kështu me çajnik shumë lehtë dhe keni. Edhe një këtu ta vendosi. Dhe petulla do i skuqi mirë nga njëra anë dhe më pas do i kthej nga ana tjetër.
Petullat kanë fillu që të skuqen nga njëra anë, atëherë i thejmë nga ona tjetër. Dhe nga ona tjetër, do i skuqim kështu për 3-4 minuta në një temperaturë mes të mesmës dhe të lartës, kam harruar të thënë, sepse në temperaturë mesatare nuk mund që të fërkohen, ju nevojitet një kohë pak më e gjatë për fërgim se petullave të zakonshme dhe temperatura duhet që të jetë më e lartë. Dhe nga kjo ona do i fërkoj për 3-4 minuta në temperaturën pak më të lartë se të mesmës. Petullat janë skuqur mirë nga të dy anët, tash i largoj nga vaji dhe i kaloj në një tepsi ku kam shtrup letër kuzhinë apo pecet kuzhinë në një përdorimshe dhe në këtë mënyrë do i thithët vaji tej për petullave. Kështu i largoj të gjitha. Skuqur mirë nga të dy anët. Dhe kështu në mënyrë të njëjtë vazhdoj me fërgimin e gjithë petullave. Pra të gjitha hedhim në mënyrë të njëjtë në vaj. Dhe petullat janë gati për konsumim, konsumuhen me mjaltë, me bilmet, me qëfar t'i keni dëshirë, me mëllate, janë të buta, shkoj me qaj rusi, ja si duke në mbrenzi, kjo është mënyra më të radoshura se si përgades unë petullat të vëndrit, apo petulla gjakovore, gjithë ju që i përgadesni në këtë mënyrë, ju bëfshin mirë, në qovë si provoni, ju lutëm të më shkruani në komentë se si u ka ndalur, vinë beqin nga sofra shqiptare, deri në recetën e radhës.